Tango është dimunal, psa e radhe fitoni një nga 3500. Fitoni edhe një nga 3000 për parse. Fitoni edhe një nga 100 orbitreket. Fitoni edhe një nga 100 televizorët. Ose fitoni një nga 2 shpërblimet e më dha. Këtë vetur të bukur. Hapeni paketimin dhe shikoni se a keni fituar njërën prej 6202 shpërblimeve. Nëse jeni fitues, kontaktoni në 045-644-644. Tango me shumë dhurata dhe më shumë fruta.